Ladies and gentlemen, the 11th president of the state of Israel. Zonja dhe zotrinj, presidenti 11 i shtetit të Izraelit, shkëlqesia e tij Isaac Herzog dhe zonja e parë Michal Herzog. Kryeministri i Republikës së Shqipërisë, shkëlqesia e tij Edi Rama dhe bashkëshortja e tij zonja Linda Rama. Të nderuar të ftuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në këtë darkë festive në rezidencën zyrtare të presidentit të shtetit të Izraelit. Është e vërtetë që ajo çfarë e bën këtë ngjarje festive është ajo çka transformon çdo darkë në një darkë të shkëlqyer, shoqëria. Ndaj këtë mbrëmje jemi mbledhur për të ngritur dolli, për të falendëruar e për të festuar një mik të shtrenjtë të shtetit dhe të popullit të Izraelit, kryeministrin e Republikës së Shqipërisë, shkëlqesinë e tij Edi Rama. Medalja presidenciale e nderit e Izraelit që presidenti Herzog do t'i japë për pak kryeministrit Rama, është nderi më i lartë civil që jepet nga një president izraelit. Është një nderim për kontribute të jashtëzakonshme për shtetin e Izraelit ose për njerëzimin. Medalja presidenciale e nderit e Izraelit i jepet kësisoj kryeministrit të Republikës së Shqipërisë, shkëlqesisë së tij Edi Rama, për udhëheqjen e popullit shqiptar drejt një të ardhmeje të begatë me shpresë e moderim përmes fuqisë së shembullit të tij dhe lidhjes së provuar në kohë me popullin hebre, e miqësisë së thellë me shtetin e Izraelit, për ngritjen në përkujtim të heroizmit të popullit të tij në mbrojtje të hebrejve në periudhën më të errët në histori, për luftën kundër antisemitizmit dhe punën për të garantuar që kombi i tij të jetë i hapur mikpritës për të gjithë hebrejt dhe izraelitët, për daljen në mbrojtje në mënyrë të qartë e konstante të Izraelit dhe kundër armiqve të tij, për elokuencën e zërit të tij moral e për qartësinë e vizionit të tij shpresëplotë. Presidenti Herzog tashmë do të mbajë fjalën e tij. Ftoj presidentin Herzog dhe kryeministrin Rama të vinë në skenë. Shalom, dear friends. It is such a great honor to welcome you. Është një nder kaq i madh t'ju uroj mirëseardhjen të dyve, ju kryeministri Edi Rama dhe zonjës Linda Rama, e gjithë delegacionit tuaj në rezidencën presidenciale në Jeruzalem, e t'ju jap ju, zoti kryeministër, medaljen presidenciale të nderit të Izraelit, që është urdhri më i lartë civil i Izraelit. Medalja presidenciale e nderit e Izraelit nderon ata si ju që kanë ndriçuar botën me udhëheqjen e tyre të jashtëzakonshme, qartësinë morale dhe vlerat demokratike, e ata që kanë dëshmuar miqësinë e tyre të guximshme me popullin hebre dhe shtetin e Izraelit. Zoti kryeministër, i dashur miku im, Edi, Kodi shqiptar i besës, betimi i shenjtë i nderit, mbrojtjes dhe integritetit, ndihet mjaft i pranishëm në këtë holl. Besa ka udhëhequr kombin shqiptar dhe ka mbajtur pishtarin e dritës në emër të të gjithë njerëzimit në orët e tij më të errëta. Gjatë Holokaustit, populli shqiptar ishte një simbol nderi dhe kuraje. Me kurajë ata iu dhanë strehë grave e burrave hebrej, të cilët arratiseshin nga pjesë të tjera të Evropës dhe duke e bërë këtë, ndihmuan në mbrojtjen dhe ruajtjen e njerëzimit përballë krimeve më të mëdha midis qenieve njerëzore. Kjo thirrje integriteti e nderi, e rrënjosur thellë në popullin tuaj, gjen jehonë fort në udhëheqjen tuaj sot. Gjen jehonë në angazhimin tuaj ndaj tolerancës, humanizmit dhe drejtësisë sociale, gjen jehonë në qëndrimin tuaj të pakompromis kundër antisemitizmit dhe urrejtjes. Më duhet t'ju them se unë personalisht u mallëngjeva gjatë vizitës sime në Tiranë në shtator nga dhimbshuria juaj dhe dhurata prekëse për Idit Oel, mamanë e Alon Oel, i cili ende mbahet në bodrumet e Hamasit në shkelje të çdo parimi njerëzor dhe etik. Ne duhet ta kthejmë atë dhe çdo peng tjetër në shtëpi. Zoti kryeministër, i dashur miku im Edi, Si artist, ju keni aftësinë unike ta shihni botën jo vetëm siç është, por siç mund të jetë. Dhe në këtë cilësi vizionare, kjo po bën shumë për kombin tuaj dhe kaq shumë për lidhjet që kombet tona ndajnë aktualisht. Lidhja jonë po thellohet në kaq shumë fusha dhe sfera. Fluturimi i ri drejtpërdrejt midis Tiranës dhe Tel Avivit po thjeshton shumë udhëtimin dhe po ndihmon shkëmbimin e drejtpërdrejtë. Dua të përgëzoj Sandor Airlines që e ka shtyrë përpara këtë zhvillim e dua t'ju falenderoj personalisht, kryeministër, që personalisht i mikpritët izraelitët, të cilët iu bashkuan fluturimit përurues me kaq ngrohtësi e bujari, sa që nuk ndalen së shkruari në WhatsApp se sa e mrekullueshme ishte kjo gjë. Dua të përgëzoj Qendrën Mjekësore Shiba dhe qeverinë shqiptare për nënshkrimin e marrëveshjes për të ngritur një projekt të përbashkët mjekësor në Shqipëri. Dua t'ju falenderoj ju, i dashur Edi, dhe mikun tonë të dashur, profesor Richard Kreis, që është drejtues ekzekutiv e Shibas për çuarjen e kësaj gjëje përpara. Dua të përgëzoj të gjithë ata që janë mbledhur këtu për çuarjen përpara më tej të bashkëpunimit midis kombeve tona në mënyra kaq të rëndësishme. Sigurisht, vizioni i partneritetit dhe miqësisë sonë shkon përtej vetëm dy kombeve. Ai mishëron modelin e partneritetit midis etnive e besimeve fetare. E ja pse kemi me ne sot këtu udhëheqës kaq të rëndësishëm fetar, të cilët mund të ndihmojnë të transformojnë Mesdheun Lindor nga një rajon konflikti në një korridor bashkëpunimi e ndërlidhjeje e në një model tolerante paqeje për Lindjen e Mesme, Europën e deri në Indi e më tej në Lindjen e Largët, në Azinë Juglindore e përtej. Tradita hebreje na mëson se bota qëndron mbi tri shtylla të barabarta, të drejtësia, e vërteta dhe paqja. Kombi juaj i dashur, Edi, duroi një diktaturë të tmerrshme për 50 vjet. Është e jashtëzakonshme se si u kthye në një demokraci energjike bazuar në drejtësi e të vërtetën që ju po e çoni përpara me kaq shumë sukses. Besoj po ashtu se këto vlera drejtësie, së vërtete e paqeje dhe sinergjia midis tyre janë baza e udhëheqjes suaj dhe baza e miqësisë Shqipëri-Izrael që ju keni ndihmuar të farkëtoni më tej. Edhe një herë, është nderi e kënaqësia ime më e madhe që t'ju akordoj medaljen presidenciale të nderit të Izraelit. Së fundi, të dashur miq, asnjë fjalë e asnjë takim nuk mund të jetë i plot këto ditë pa thirrjen urgjente për lirimin e menjëhershëm të të gjitha pengjeve tona, të cilët ndërsa flasim torturohen. E për këtë në këtë krim të neveritshëm dhe në vazhdimësi kundër njerëzimit. Të gjithë ata, deri tek i fundit. E mbyll me shpresën se miqësia midis kombeve tona do të mbetet një fanar vullneti të mirë gjatë këtyre kohërave sfiduese të vështira. Le të na kujtoj se zërat për dinjitet e kurajë janë gjithmonë të pranishëm dhe se një ardhme e gjallë, e sigurt dhe e paqtë për popujt e rajonit tonë dhe të gjithë botës është e mundur. Përgëzime, i dashur Edi. So because of objective reasons, Pra, për arsye objektive, dhe kam bërë këtë edhe me presidentin Biden, kam nderin e madh t'ju akordoj medaljen presidenciale të nderit. Faleminderit, President Herzog. Ftoj tashmë Kryeministrin e Republikës së Shqipërisë, Shkëlqesinë e tij Edi Rama, marrësin e medaljes presidenciale të nderit të Izraelit dhe mikun e nderit të kësaj mbrëmjeje, të mbajë fjalën e tij. Mr. President, I have. Zoti President, e kam posaçërisht vështirë të gjej fjalët, duke u përballur edhe me një surprizë të tillë, nuk kam një fjalë këtu me vete, kam vetëm disa pika diskutimi. Kështu që do të përpiqem të them disa fjalë zemre, duke e filluar me një mendim shumë të sinqertë, që ky nder i jashtëzakonshëm nuk mund të jetë vetëm për mua, por e marr në emër të Shqipërisë, në emër të popullit shqiptar e mbi të gjitha në emër të të gjithë shqiptarëve muslimane të krishterë, të cilët vunë veten e jetët në rrezik gjatë orëve më të errëta të historisë moderne dhe e kthyen vendin tim në të vetmin vend në Europë që e mbylli Luftën e Dytë Botërore me më shumë hebrej se sa në fillim të saj. Unlike the other countries, Albania became a shelter. Ndryshe nga vendet e tjera, Shqipëria u bë strehë për popullin hebre. Dhe ndryshe po kështu nga vendet e tjera, hebrejt nuk largoheshin, por erdhën për të gjetur strehë, për të gjetur mbrojtje dhe për të qenë të sigurt. I cannot but recall here one of the Nuk mundem të mos kujtoj këtu një prej shumë episodeve të asaj faqeje të lavdishme të historisë sonë, kur të gjithë udhëheqësit fetar from the Nazis to handle the excess of u thirrën nga nazistët për të dhënë qasje për t'ju dorëzuar arin shqiptar dhe listën e hebrejve. Dhe ata menjëherë thanë, mund ta merrni floririn, po hebrejt janë tanët, do t'i mbrojmë. And they didn't collaborate with the Nazis. Dhe ata nuk bashkëpunuan me nazistët. No one did so. Dhe askush nuk e bëri këtë. There are two Jews in the list of the deported people. Ka dy hebrej në listën e personave të internuar në Gjermani nga e gjithë bota, por nuk janë hebrej në fakt. They are two Albanians. Janë dy shqiptarë. The sons of që ishin djemt e një familjeje shqiptare when the Nazis went që fshehu dy hebrej. Dhe kur nazistët shkuan t'i merrnin, i vjetri i shtëpisë u tha prisni në derë, sepse do t'ua dorëzonte dhe u dorëzoi dy djemt e tij që përfunduan në Bergen-Belsen dhe nuk u kthyen kurrë e nuk thanë kurrë që ata nuk ishin hebrejt që supozohet të mbronin. Historia jonë e Luftës së Dytë Botërore është e mbushur me episode të tilla, e në të njëjtën kohë është një dëshmi që unë e ruaj shumë fort në zemër për të gjithë brezin e ardhshëm, që ka të bëjë me mbrojtjen e tjetrit pavarësisht besimit të tij atë saj fetar, dhe po Shqipëria është një vend me shumicë muslimane, por kjo ishte një nga arsyet pse nazistët nuk mundën të mbrinin tek hebrejt, sepse muslimanët ishin mburoja e tyre më e fortë. And trying to build upon that history, we Në përpjekje për të ndërtuar mbi këtë histori, ne bëjmë gjithçka mundemi që të ngrëmë zërin kundër antisemitizmit. Ne kemi miratuar të gjithë legjislacionin kundër antisemitizmit dhe kemi promovuar. Mësimin mbi Holokaustin hebre duke integruar atë në kurrikulën tonë shkollore, sepse është bindja jonë e palëkundur që kjo s'ka të bëjë me hebrejt. About Kjo our humanity. ka të bëjë me humanizmin tonë. On the other hand, Nga ana tjetër, ndërkohë që flasim, po ndërtojmë as we speak, dy qendra hebreje, centers, one Jewish museum in Vlora where the një Jews muze hebre në Vlorë, aty ku ishin vendosur hebrejt, dhe një qendër kulturore hebreje në Tiranë, where again the history of Jewish salvation is integrated, but at the same time we want to give space to the now and the ku edhe një herë historia e shpëtimit të hebrejve është e integruar, por në të njëjtën kohë duam t'i japim hapësirë së tashmes e së nesërmes. E duam që sa më shumë të jetë e mundur të kemi marrëdhënie me Izraelin dhe me popullin hebre, qysh nga niveli i turistëve që ju përmendët, dhe më vjen keq për ta, sepse fluturuan në Shqipëri më 2 prill, ju ishte thënë më 1 prill dhe kryeministri u dha një darkë dhe ata menduan që ishte një shaka e keqe nga Sandori. Nga ky nivel pra deri tek niveli i shkencëtarëve tuaj të mrekullueshëm dhe njerëzve të mrekullueshëm të teknologjisë e industrive tuaja të mrekullueshme. Dua ta përsëris këtu që ashtu siç ka qenë jo vetëm gjatë Luftës Dytë Botërore, por tre herë në histori, tokë ku hebrejt gjetën strehë e mbrojtje, Shqipëria do të jetë gjithmonë shtëpia juaj e dytë dhe ju do të jeni gjithmonë të mirëpritur në Shqipëri. Ne shpresojmë fort që në këtë kohë të re do të jemi në gjendje të ndërtojmë diçka jo aq të jashtëzakonshëm sa ç'bën gjyshrit e gjyshet tona, por në të njëjtën frymë vëllazërimi e bashkëpunimi. Dhe ne qëndrojmë të patundur krah Izraelit në këtë moment të vështirë e të dhimbshëm ku ende ka njerëz në bodrumet mesjetare të Hamas, dhe siç e kam thënë përpara, dua ta përsëris dhe tani. Shqipëria ka qenë gjithmonë mbështetëse e zgjidhjes me dy shtete. Two-state solution. But in my view and in our view, there is no solution with Por në këndvështrimin tim e në këndvështrimin tonë nuk ka zgjidhje me Hamasin aty. Dhe ndryshe nga që janë përpjekur të tjerë të thonë, Hamasi nuk është lëvizje rezistence. Hamasi janë nazistët e shekullit të ri. Dhe historia na ka mësuar se me nazistët nuk ka paqe, me nazistët nuk ka kompromis. Duke ju uruar çdo të mirë juve, popullit Izraelit, gjithë rajonit, e duke pritur me padurim të shoh paqen midis hebrejve dhe arabëve, mbetem vërtet mirënjohës për gjithmonë për këtë moment të jetës sime që jam i sigurt nuk e meritoj si person, por që jam i sigurt që të gjithë shqiptarët që kanë bërë diçka për hebrejt e meritonin këtë moment. Faleminderit. Thank you, Your Excellency.